du grejerna restoran på du ev pass du showet se kan kryer vepran penale, vrasja e forskningens jatlinjes. Rastin e ka konfirmuar policia e Kosovës për mes raportit 24 orësh, ku bëhet e ditur se e dyshuara ka qenë shtatzën dhe ka abortuar në mënyrë të paligjshme. E njëjta ka kërkuar ndihmëksore në qendrën klinike universitare të Kosovës. Raportohet se në QKUK ka kërkuar tretman mjekësore dyshuara femër kosovare, e cila dyshohet se ka qenë shtatzën dhe ka abortuar në mënyrë të paligjshme. Lidhur me rastin janë arrestuar dy të dyshuara dhe me vendim të prokurorit dërgohen në mbajtje, thuhet në njoftimin e policisë.